Oyuz ateş biz. Oyuz ateş biz. Jo. Comment me livre d'un mille? Ne sais qui ne m'outil me manon. Oh, qui est là? Je te dis d'un. Au coup, j'y ai-tu? Jam gruja Hysenit. Hysenit? Jo s'kena, ik mi këtu ujtë. Oj zot ish biz. O që dola, më kushjeti. Jam nusja Hysenit. Nusja Hysenit ja, yk për këtu të më manxet mujnë e kiqe. Nërgo, ka shpja jam.